judecăși un popor. Ia, dar dumneavoastră, eu vedeți? Șubul e cum trebuie, da? Părtic și mușul face de cadă și ce mă mie. Ia, gugheter. Ia, Jezus. Shumë mirë, Aniza, ka mama dajale gatshme nga librat. Edhe Ledio. Ja, dhe Ledio. Shumë bukur Ledio, që ta kishëm kushme informacione për shto? Për shto? Shpet. Pa përshkoj e vetë për në fundit, edhe më zgjë informacion gatshëm. Me që dhe të shumë bukur, qëpar të lezoni ju në cilja në kufdo si jeti hamela? Informacion për Bufin. Bufi është një kafë gërbiqari i cili është aktiv natën. A i ka sy të mërdhej, të aftë për të parë natën, të dëgjuar në ka të shkëllqyre, ka sqep të lakuar dhe të forë, dhe ka letra të mbreta, u shqep me kapshë të vogle, po e tish me meni. Bufi ndërton folen, Bufi ndërton folen në drungjët e poshatisërat të drungjët. Dallëndyshjet janë fëtruese të mira me tra të golla dhe të ngushta. Dallëndyshja dhe shpindet e tyre që janë nisete e kanë shqetin e vogë. Regull, mbaroj puna me albumet. Mbaroj puna me albumet, i vendosë me albumet të tu, dhe vendosë të dikusim në dosje, pasen dhe i kemi materiala karta 4, tu më albumet. Hapi 2, i këti projekti, ishte përgatitja tabelën, pra ishte dyta e dyte projekti. Se cili grup ka përgatit tabelën e vetë dhe kryetari i grupit, do dalë nga prezentoj punën e bërë në tabelë. Dhe gjë e Megi Bukur? Dhe e kashëve, si pas u shqimi, Në tokë
që jetojnë në gjatë, kandra dhe lëkungjëmorët. Dhe lëkungjëmorët fundet të rinqë. Kandra që muan me vesë, që janë futra, dhugërëca, firma dhe kakaleca. Butako që muan me vesë, që është kërmira. Ato janë pa shumë kërizorë. Në dhe jetojnë në mirë, kakaleci dhe vesët e shumë të tjerë, që shumë muan me vesë. Po, shumë bukur, Samantha. Te que ninguno no empiece, papá, entonces no me
investir em língua. Rego? Até aí, não, porque está se mandando ao grupo e para. Po, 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 disa kafsh migroj. Bëjmë shumë letargji. E ka pra, bëjmë shumë gjarë, që se ka qeni. Se ke pas një dhe pare të rëgjës. Pra, shumë e sigur të aport, disa kafsh edhe migroj të shoku, e? Pra, shpar të nga të dimër, disa edhe migroj në vëndet të ngrota. Mirë, atë dhe a për pikë në grupin dytë, të shë? Sigurisht që po, po. Një pikë për grupin e dytë. Vazhdojmë. Pikë e ujtë, për poshtë. Kujtë e drejtonit, pare të më drejtit? Grupit parë. Sli për shpenët grabiqarë. Për shpenët grabiqarë. Kusë të përgjigjet të juve? Regis, të të përgjigjesh? Po. Shpenët grabiqarë për të gjujtë u grabë në kërë fëtërën shpetë. Fort, fort. Pasë qëpë të formë. Dhe pak zërën. Shqiponjët janë gjatarë shumë të mira. Ta pasë qëpë kanë dhe në kërë të formë shpetë. Kanë qëtë lakuar të forë, shikim të breqë, pa? Grizëri, të më gjoshtë të shkëtë të shkëtë një shpejt të tjerë, që tarë të shvarani, që tonja e transportat të vjatë në vetë dhe në fëndi, e vretë atë në pasë e ha. E vretë të pasë e ha? E së bufi është kapë zhme vëqari, i stili është aktiv natëm. Aktiv natëm, bufi pra është aktiv natëm. Të të gjuar një kapë të shkënqyër, të sjep të në kurë dhe të forë. Po, të setër të në prejta. E këtë të në prejta, sjep të në kurë të forë, të setër të në prejta. Shtë të poja bërë në po shumë në zësë, më shumë që të gjodër e këtë. Ha? U shërë në kapë të vogla, kërësishë në mi. Bra. Për grupin e parë, po për grupin e parë ka, bra. E ka Davidi, Balena, po. Hajde, Davidi. Balena, një kapshë rinjë ujë. Ajo ha gjëleca, më të vëllë se vërë. Grizëri, grizëri, Davidi. Ajo është e gjatë dhe madhe. Ajo ka dhëmë të forë e të gjatë. Ajo ka bishë të madhe. Balena ka s'pëmë të madhe. E të sonë grupeve për para. Amiki? Është shumë e madhe. Përshën sa tre elefant. Stomak, përshën sa të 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 të? Balena ushqet e mikrogjalesa. Mikrogjalesa, pra, po? Ka të të qëtë balena? Në dhima ajo migrën. Pra, ka do të dhima, pra, migrën. Po të që këtë, ha? Ajo nuk ka dhamëve, në vështë dhamëve, ka gjithma që e ndamë, shimi nga ujnë, nga ujnë. Pra, po, nuk e ta Davidi këte, pra nuk e kapi të detaj, me gjitha të? Si me ndoni, edhe në stakë përgjigje, edhe në gjërët kërësore, po, edhe në gjërët kërësore, pra, edhe grupi 3 ka një pik, vazhdoj me pytin e dytë. Po, i në grupi parë, falë, grupi 3 s'ka thonë asë një pytje, vazhdoj juve, por pra, David, pytje që dhe shpejt, po, peke? Për grupin e dytë. Po, vetë në grupin e dytë, e arë, e kejnë në si e kuptojmë zhvillimin me ndryshime e pa ndryshime të kafshëve. Zhvillim me ndryshime dhe zhvillim pa ndryshime. Këtë ka që të tim, nësi more. Që të manda? Zhvillim me ndryshime është në rritje një kafshë ose në shpendit me ndryshime. Si për shëmbu, zhvillim me ndryshime ka rutra dhe drejta. Zhvillim pa ndryshime është në rritje një kafshë e një kafshë ose në shpendit pa ndryshime. Dhe zhvillim pa ndryshime ka me një ariu ose gjarë. Po, nuk të shpjegoj pas nga janë fazat e kalimit të frutrës gjatë të gjëllimit të taj? E ke bërë me pamje, po, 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 të dhe pamje? Dhe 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 nga të përbërë. Shpoj një pash? E ka paracit pra? Vez, lartë, ku dhe? Dhe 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 Urdro, për kërë këtë e pëtë e dretë, ha, simi? Për grupë dhe tre, që qërë? Që qërë këtë e pëtë e këtëre, ha?
Kjo vej pikën ju, po, këtë drejt, po, këtë po, këtë po, sështë drejt, pikën tuaj. Edhe një erë të duaj asë në pykje? Shqipë që darë që të shkanë gremës e dhe pëjqarë. Ha, këtë të shkanë parë, da e këtë pikë të po, duke e një pikën, së në fundoj që asë në pikë. Që të një pakë ato, ato dhe ju përshgojnë. Kërë mirë, pra, vej një pikë. Êshtë përgjinyu sakt? Po, po. Kjo që ishte që të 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 Kameleoni, në kurishin atës? Në kurishin të tamë, në kurtingullin vjetë për dhe një vjetë shkaktën një një honë. Në kurishin të gjën një honë dhe të tëmë të kam të parë një vjetë dhe në shpëllën atës. Në kurishin u lërgohet për njësat e sepse kam një ratë, cilët nëse kemi. Në kameleoni, kameleoni është të kafshën e asë që... Ratak! Kameleoni është një dvaranik i vendeve të ngrohta, i ngjashëm me harrin, që po ashtu si kameleon përshkruan edhe njerëzit e lëkun shumë e me shumë faqe. Shumë bukur. Kush e ka pyetjet e përgjigjes tek? Cila është më e rëndësishme e zinxhirit ushqimor? Për grupin e? Tretë. Pau ka më rëndësishme e zinxhirit ushqimor dhe pse? Urdhëro Rita vetëm ngri zërin. Me çfarë shkelen kafshët? Ato shqimi.
Atëherë, me çfarë ushqehen kafshët dhe si e sigurojnë ato ushqime? Për grupin e tretë. Për grupin e tretë. Për kosh? E kafshët e tretë. Vazhdojmë. Kush ka? Mësues e kafshëve. Ha. Do të çfarë grupin e dytë? Për grupin e dytë. Kur do të vjen? Se di kur të vjen. Ke për ta plotësuar, ha? Në tokë ka bakteri që zbërthejnë në tokë rizët e gjalesave, në plotën minerale. Rizët shumë të përkuës, sepse formizojnë në me ushqim kafshët bërgrën. Po. Pytin tjetër, ha? Në natyrën... Atër, grupi pra e morën, e morën, fali sekundë. Grupi pare e shënova pisën e kanë, dhe dhe shkupin e fundit pare. Që shë ka pëtën e fundit? Kur dra? Që di për gjitarët barë ngrënës për grupin e dynë. Grupi që gjitarët barë ngrënës. Hasilje ka? Ha? Dhe e tush me gojë, regu, dhe dhe me gojë asimje. Gjoje. Lopa, dhja, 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 Po? Isso é grande. Olha,
jeton ujë? Po, jeton ujë. Fërkosa? Jo. Fërkosa jo. Balena? Peshku? Jo. Balena, peshku jo. Do i quaj një. Po mos fisi për jashtë, do i quaj tre pikë për herë. Jo, ma jo dy. Rekis? Delfini? Jo. Se shkarqeni? Jo. Jo. Pushoni? Shpejt, kujdes se nuk është ska pranë ujit, ka më në afër ujit. O pra. Pra, kur dhe me të ujit, pra, kur dhe të në ujit, ha? Lejleku? Lejleku? Jo. Tjetër, kush e tonë? Ha? Gjona? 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 Cili është mesazhi që do japim? Hajde Regin. Hajde Damjani.
grupi tjetër? Pra ne mesazhin jemi përgatit, e kemi gati. Atëherë, paraqitet perfekte. Tu, Damiani, ju pikë te dorën. Po. Atëherë, e lexojmë gjithë bashkë. E të mbyllë arabisht, pra të kishë të dalim si. Hajde këti, regi, regi këti. Regi, pa. Regi, Damjani, Amila, pasaj... Amila, po. Damjani, Amila, po. E le zumra, e le zumra. Atere, e le zumë gjithë bashkë? Bashkë, ja, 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 Kafshët janë pjesë e ndësishme e zinxhirit ushqimor. Mbrojeni ato. Pra, kjo është mesazhi që ne po transmetojmë për këtë projekt. Pra, kafshët janë pjesë e zinxhirit ushqimor. Ne thamë, nëse kaputet një hall, atëherë ndërpritet jeta në tokë. Kjo jeta në tokë. Mirë, ju falenderoj shumë. Ishit shumë të mirë. Besoj se dhe ju jeni kënaqë mbyllë. Ullë, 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 ullë. Unë nuk majtë shumë për të projekt, nuk e ti ju në nashtë apo jo. Ne keni një kujtim të bukur, ju falenderit edhe juve, edhe të këtuar në tanë. Shumë falenderit që në ndërru. Sukses! Falenderit e për të